gjithmonë moti, sepse përpara se dalim nga shtëpia, hapi pak ditarë dhe shumë, po sot si do jetë? Jo sot, po dhe në ditët në vijim, në tre ditët në vijim, me gjithë të lëndalojmë tek sot, ta jam e mëngjes. Një mëngjes, një mëngjes. Ja, unë do doja që grafika më ndihmonte, të kalojmë direkt te moti të dielën. Se sot dhe nesër, edhe sot dhe nesër ne do të kemi rreshje. Pra do bëjmë si do bëjmë deri nesër dhe më pas, jo, edhe të shtunës është e prindit sot, të dilën dhe në vijim, të ndrojë totalisht situata sinoptike, kemi atë verën tipike mezetare, diell, temperaturat larta dhe të mos shqetësohemi, të hedhim çadrat gjikundit dhe të humbasim çadrat deri në tetor. Kjo nuk do të bëj vaki, domethënë. Nuk ka shanse të ndodhë, sepse në çadrat do të kemi edhe kemi thënë 10 ditë në fakt të korrikut. Megjithatë, të vijojmë me kushtet e modit për ditën e sotme, kthjellime, vranësira të shpeshta në të gjithë territorin shqiptar, por edhe her pas here rreshje. Rreshjet do të jenë gjatë pjesës së parë të ditës kryesisht në zonat veriore dhe lindore, shumë më të pakta dhe të rrallë në qendër, ndërsa në zonat jugore kemi më shumë kthjellime dhe vranësira dhe shumë pak rreshje. Rreshjet janë vetëm në vijën bregdetare. Deri afër Vlorës, pjesa tjetër jugore do të jetë kryesisht me kthjellime dhe vranësira gjatë paraditës. Në pjesën e dytë të ditës, fuqizimi i vranësirave sërish në të gjithë territorin shqiptar, rrjedhimisht presim prezencë të rreshjeve të pakta në veri dhe pjesën më të madhe të qendrës, por lokalizohen në jug-juglindje rreshjet disi më konsiderueshme deri pashere edhe rrebeshe afatshkurtra të shiut. Kjo situatë derivon në mbrëmje, sërish në mbrëmje kemi një përmirësim të përkohshëm të kushteve të motit, përmirësimin cili zgjat gjatë natës dhe e shtuna vjen sërish me të njëjtën tablo sinoptike. Me temperaturat ka patur një rënje të lehtë të vlerave termike, një rënje jo më shumë se sa 1 grad në orët e mëngjesit. 11 shënon në minimale në rang territori, kjo në zonat e thella në veri lindje të vendit. Diçka më ngrohtë paraqitet mëngjesit sotëm në zonat jugore, ndërsa në shtrim perëndimore termometri luhatet nga 17 deri në 19 gradë Celsius, nuk është se ka ndryshuar shumë gjysma perëndimore nga pikpamja e vlerave termike. Në mesditë, megjithëse do të kemi prezencë të vranësirave dhe të rreshjeve, kemi një rritje të lehtë të temperaturave. Ngjitet me rreth 1 apo 2 gradë, ngjitet sërish maksimumi në 25 gradë Celsius, kjo në zonat malore, qendrore dhe veri lindore, ndërsa në jug do të mbeten temperaturat nga 21 deri në 23 gradë Celsius, duke qenë se presim pikërisht në mesditë më pas prezencë të rreshjeve. Maksimumi në zonat bregdetare do të ngjitet rreth 28 gradëve, por kemi 30 gradë Tirana, Elbasani, pse jo edhe Shkodra. Ky është informacioni për ditën e sotme, do të na duhet të mbajmë çadrat edhe gjatë ditës së sotme. Unë kam marrë çadrën me vete. Po. Duhet sot. Nuk janë ato ditët që shikoj mund të ketë disa momente të shkurtra me pika shiu edhe s'ka gjë por një stre ose po bëj një kapuç. Po në bregdet e njëjta situatë është në bregdet. E njëjta situatë madje bregdeti edhe gjatë natës ka qenë me vranësira dhe ka patur momente të shkurtra me pika shiu, pasi është një sistem i cili na vjen në të gjithë shtrim bregdetare dhe përfshin të gjithë territorin shqiptar. Pra do të na duhet të bëjmë durim sot dhe nesër. E diela dhe lvim, informacioni ne e japim në orat 83 minuta. Okay, këtë kreditorin, katër ditorin, apo edhe më shumë, apo edhe ndonjë lajm që unë bëjmë shaka, që shiko deri nga 10 korriku do ketë shi. Nuk, mos e thuaj, mos e thuaj. Jo, nuk e themi, nuk e themi, thjesht për të mbajtur të gjithë shikuesit. Të lidhur në ekranin tonë. Mirta, ja të falenderoj. Faleminderit.